Kuptoj, edhe në qofë se do t'i referohemi etiketimeve apo komenteve që ka pasur për këngën, nuk e di sa i e shqetësuar për titujt e medjave serbe që kanë thënë këngë për terrorista ka bërë Leonora Jakupi. Ti në fakt i e përgjigjur në rrjetet sociale, po a i e shqetësuar ndo pak për këto tituj? Jo, nuk shqetësohem. Qa duhet presim nga shteti fqinë, që a du të presim, ajo që am ka befasu më shumë është që në shekullin e 21 të mirën akoma me këto vlera që ne i kemi dhe i trashëgojmë, është kogja e jashtëzakonshme, sepse ne e kemi mbyllë historinë me ta, kanë kaluar 23 vite që nga lufta e Kosovës dhe natyrisht ata duhet me ditë që ne ju këndojmë vlerave tona. Dhe unë nuk do të resht asë njerët si kënduar i vendit tim, popullit tim dhe vlerave që ne i trashëgojmë. Leonora, është e kuptueshme që do të ketë reagimet të tila nga mediat në Serbi, por unë duat të të pyes për atmosferën në Kosovë. Në këtë 14 vjetor të pavarësisë të Kosovës, a ka akoma debate në lidhje me rëndësin e luftës të ushtrisë shirimtare të Kosovës, apo të peshës që kishte lufta dhe UÇK-ja në vetë vete në pavarësinë që Kosova do të festoj nesër në vitin e saj të 14 dhe në qofë se ka debate, edhe në këndvështrimin tënd. Si i shehti këto debate? Për çfarë lloj debatesh e ke fjalën? Debate për rëndësinë apo për vlerën e luftës së ushtrisë shërimtare të Kosovës. Ka pasur shumë debate politike, sidomos në kohën kur ish liderët e luftës asaj kohe dhe njëkohësisht lider politik në Kosovë, përfunduan dhe filluan edhe njëherë procesin në Hagë. Debate institucionale të partive politike në Kosovë. Si e sheh ti këtë debat? Jonida, unë jam artiste dhe nuk mirën fare me deklaratat e politikajve. Për mu, politika nuk ka fare rëndësi. Rëndësi kanë vlera tona këmëtare, ajo vlere jona sublime, si që është ushtria qirimtare Kosovës. Do me thëmë, jam apolitike dhe nuk mirën fare me deklaratat të njerëzve. Unë i qmoj këto vlera që ne posedojmë dhe do të vazhdoj të mbroj pa fundësisht këtë vlerë që e kemi. Debati ka me pas gjithmonë, në uroj që jo në mesin e shqiptarve, sepse gjithë jemi shqiptar, duhet të përpiqemi që ta mbrojmë njëri tjetrin e veçanarisht të mbrojmë këto vlera që trashëgojmë. Në kuptoj.